veni prap në podcastin e radhës me mu edhe Gjekin. Shengi, Gjeki, Gjeki, Shengi. Shengi, Gjeki, Gjeki. Mirë se vjen, Gjeki. Mirë se vjen, Shengi. Sonte Musafir e kemi njëra tjetrën, apo? Po. Mas mirë ti. Po thua? Vish po të premtoj që t'lo me fol. Një e mete madhe jam ja. Okej, faleminderit shumë Shengi, si mund kur kërkur zë mlanë me vol. Po ti nalëm, zë balë. Jo, jo. Se dipse veç sonte po nina që ashtu që me nis këtë podcast, nështë ta pak më dhemshëm, se momentalisht jemi të jetu në një kohë të Covidit, në një kohë të virusit, ato dy javë të u zgjatën edhe u bënën një vete 2-3 javë faktikisht, i bjen që ashtu. Këtë javë, jo këtë javë, në çdo javë po humbim njerës, po këtë javë kësha pas qef që me u ndalë dhe me u... Kemi hup dy artistë shumë të mëdhej. Do më thonë, komuniteti jonë artistik ka humb dy aktorë shumë të mëdhej. Rasim Thaçi në Cimën, edhe një aktor shumë të mirë, Nikolet Tonin, një djalë të ri, një aktor nga Maqedonia, Loran Ahmeti, një aktor me famë, kisha me thonë, ndërkombëtare, po ashtu si kombëtare, ashtu dhe ndërkombëtare. Definitivisht që këllajmë në ka trishtu krejtve. Kur për paramenoj Gjeki që është për një kohë, para një kohë e shumë gjatë, filimi i pandemisë që është edhe nuk e besojshim, disa edhe nuk e besojshim që egziston Covid-i. Po, po, e vërtet. Në fakt, edhe unë e do ashtë avesh me shprej edhe ngushlime për krejt komunitetin edhe për familjarët e atëne që kanë shku tash mos janë me neve. Po, unë e mëj me të regu lirisht eksperiencët ta me, kretë në fillim, kur u bo e madhe puna e Covidit, unë e qëllova në Turqi, edhe folshim me shoqen ta me, edhe ajo shumë seriosisht po të reguan rastet që ka ndodhë në Kine, bla bla bla, edhe unë e pëtham, thash, jo, pëthash, s'po besoj, ja, den, s'është e mundën, dëshysh, thash, që si loj eksperimente, ose që në ashtin më utut. Unë jom njëpi njerëzve dhe më thonë që nuk e kom besu. Covid-in, adhen. Po më beso që një shumis kanë qenë skeptik në fillim. Shumë, bile, se unë në përgjithsi nuk i kom qef lajmet, sidomos lajmet e trishta, nuk i kom qef. Edhe kom mendu që është najloj konspiracionit diçka edhe, adhen, njerëzit që shdin me bo konspiracione. Po më ndej kur kom pash se cilën her po bohet, ma keq. Kështu që, zakonisht kur vdek dikush, une e marrë shumë keq, si kur gjdo njeri tjetër, po besoj. Po, gjithmonë munona me ngushlu vetën, t'u ja kujtu vetës që bota në cilën jetojmë, i ka qëto të dyja, dhe vdesin edhe lindin njerës të konstant, edhe duhet mu pajtu me faktin që krejt një ditë këna me shku. Po, Covid-i është e vërtet që ka marrë shumë njerës, edhe po merë vazhdimisht, e për qëto njerëzit duhet me ditë që kjo është serioze dhe duhet me umbrojte, me urujte, me pas kujdes. Po që kjo është ma e keqja se, do shta pse ka kalu një vjetë ma shumë, edhe ma unë pesho për vetës shumë keq, po ka momente që veç e sho vetën që për me nuk po kujdesna. Po. Se ma po të kalon nasi që, po vjen në një mom në një pikur, po thu, oh, le të mbjen, veç të di që ukri, për ndrysha e ke pas Covid-in. Jo. Ason. Aste. Ja kom njësë me menu që asë Covid-i s'po më donë. Apëtën pak si diskriminim po më do këtë. Jo, për në me kom qenë shumë ekspozume vazhdimisht edhe gjatë kohës karantinas. Mu më ka dasht, ko pas kohë me punu, edhe kom qenë tankon kontakt me njerës. Naturisht, fillimisht me dorza, maska, po pa marë parasyshe edhe nuk në shpejt, do më thonë, në shpejt e one kam pas virusin edhe hala. Jo, jo, po dhe, është e quditshme se në shpintame veç njona prej motrave ka pas edhe asni familjar tjetër. Është e quditshme pse, kur abdin ti porin bash në një ambjente dhe po takosh, e që kjo pak po më qudit, në anën tjetër pse dikush po vdes, derin që atë pik po shkon, e dikush po e kalon ndoshta dhe pa... Që ka imunitetin është e quditshme se njerës që po kanë edhe imunitet të dopt po e kalojnë, për derisa po ndëgjoj që ka njerës që pikrisht kujdesen për veti, nuk pinë cigare, nuk pinë alkohole, do më tonë jetojnë shëndetshëm edhe po vdesin. Për mua është halja shumë e pa shpjegueshme. Unë nuk pa rime e kuptu, do më thonë, se dia kanë me emrime e shpjegu, po për mu nuk ka shpjegim halako. E kom një përshtypje sikur na tash që i shohim filmat për një të kalume, për një histori që është fol, e zi pse e kom një përshtypje që edhe për Covidin kam u fol dikur kur plakemi na dhe kur tritën fëmijët tan, bojmë një pamesa, çatëre kam u marr verse tamam çka çysh. U inshallah nuk shkon çaj gjat për me u marr vesh se ku e di çka na presin pandemitë të tjera. Se që shkom lexu gjithmonë ndodhin mas disa dekadave pandemi të ndryshme. Tash sipas shkencës ko ka vet sistemi i natyrës që po e mbroj ka vet vetën, që po ndodh kanë këto lloj viruse. Po megjithatë unë kisha pas qef që me ardh çato vaksina e me ja gjeti ilaçin kësaj pune edhe me u kry sa më shpejt. Unë veç nisën e di që kur po kalon ndaj macë zezë pi boj 3 hapa mbrapa. Në puna e besut nisë mos me të ndodhë në ajsan. Po vre. Shengi e përmani besditnin, na sot kena me folë për besditnin, të që shumë i renisi me... Po, se veç e kujtova vetën sa herë më ka ndodhë njetë, se si fëmi gjithmonë është folë dhe me bo me të kalu një matë se zesë, ti dush me, ose me gjujt një gurit, di shka para te, ose mu këthim brapa, unë tash qato adhune këthena që mës me mra virusi. Po po, unë menoj që është temë shumë e mirë mu diskutu se pikrish shqiptarët janë shumë... Shumë, ama besom që ka edhe në krejt botën. Ka shumë vene që kanë bestytni të ndryshme. Për shambull në Afrikë e kishin trip, për shambull nëse ti prek komt me fshis, aden është fati kesh. Edhe të na është ashtu. Ose në Kinë e kanë tripin nëse para viti 3, ose natën e vitit 3 diçka i fshin pluh nata diçka që shto është fati keq. Do më thonë, ka në përplot vene të botës që kanë shumë bestitni. Po, pse vjen kjo, adhen, pse ndodh kjo? Unë po mëne që kjo ka met, po mëne mendimi jem është që atër s'ka egzistu teknologjia, kanë qenë shumë pa shkollë dhe shdash me pas besimin e diçka si që shkam besu në hanë, në dilin, në kafsh. Po, qashtet. Edhe ndoshta mos shkollimi adekuat, sigurisht e ka pru dherin qatë pikë, po nuk është që do sene përshamëll nuk në kanë medve. Po, që ato po du me thonë. A di sa vone kom thy atë tripin s'pon mi prethojt natën? Të marteve. Seriosisht. Po. Ashtë po të regona, sinqer, shtu ka nja deri para nja 7-8 vjetëve në është ta për një mes i kompresi që ashtu ma patën shtin kry. Nësi i prejnë thonjë të martën, ndodhë dishka i keqë edhe një tjetë i kompozë zemën në gurë i kom thonë, po presë mu po e martë, edhe mu po natë, edhe mi prejnë thonjë të me pridë më në gjatë që po ndodhë. Po është e vërtet, do më thonë, po kjo po ndodhë në fakt si pasoj e mos arsimimit. Do më thonë, kur njeris po është mjaftushëm, nuk po ka intelekt të mjaftushëm, beson në gjithë shka, do më thonë. Ti, do më thonë, je qaq bindësh me gjithë shka, qaq letë dhe naiv, kështu më përgjithsi. E pa hulumtu vetë, pa e ditë. E për gjitha që thati edhe sot, në ditë të sotit, ka hala shumë sene në cilat besojmë. Tash, jo pse na nuk e dim që në të vërtet nuk është qashtu. Po të shtë na u kam bjellë. Po thjesht sepse ty, po, të kam bjellë edhe për kohë të gjatë ti ke mendu që nëse sheh një marimang ki me u gëzu, pse, unë e kom pyet gjyshën tame, pse? Kam thonë se s'po kuptoj, pse marimangën nëse e shoh gëzona, pse nëse e shoh bubën nuk gëzona, abden, insekt, marimanga, insekt, buba. Jo, e ka një filozofia jo. Pse? Sepse marimanga, si pas fes islame, e pas ka shpëtu Muhammedin a.s. kur ai ko kam shef në një shpel, edhe ja pas ka bor jetën, apëden. Okej, do me thonë, për që të arsye, marimanga si insekt, që nga insekti veçant, edhe... Unë të shumë e kam fobi. Shumë keq, Shengi, dhe të sosanet i këshia kanë me të ndodhë ty. Shuj ble! Kjore, me zi kom hek to, këdo sakse, i du. O, nano. O, qaj mirë, o, këtë rënqethë, në, shumë fobje kom në. Kështë që, po, për që të arsye, mandi, ka shumë puna e të pramtës, diqka, 13 pramte. 13, drejt, po të regoj mu hala, pak mishtin e dhe që ajo, pse dhe nashta kina pa filma shumë, a ka mundësi? Po. Po, sa ama filmi është dhe me këtë pranë të 13. Në filma e bojnë shumë reale këtë punën e bestitnive, do më thonë. Na jemi vetë aktor. Une edhe ti nuk ishtë dashtë me i besu i qëto zene. Ashtë qare se gjerojnë filma vetë. Pune tuta pe filmave horore gjerojnë filma, ta shti para meno. Me nisu i këshyre. Une me jasë të gjerojnë. Se më doko që ma pak tutna. Do me thonë, ton kjo qikë kështu e këshyre filmin horor. Me nisu. Seriosisht, ka me të prej fmi, nuk di. Duko që tutna ma pak. Ti bëni atë synin e piratve kështu ta vëdin, edhe lejet gatshme që ashtu. Njo që mu doko shumë interesant pret mës me hedhë mbeturina ishte që jam diriso argjenti une po të regoj edhe dhe tjera që ka kena na bestytni për shambull mës me hi në rështyll mes dy shtyllave po, mes dy shtyllave kështu të kryzume që janë po, se dhe me ka e përjetoni një vdekje me të glacit zora jeme fat po, sa i kom njek një ko shkollë të mes me bre o pata nda me njoni që e dojshra a dhe nasi tash një që kujton që kur mos keme taku që ashtu diqka tani mas një kohëve që e shaj që no kur gjësë u kohë jo po dhe ti thua zot o gjenabe gjeki kush isha sora të nejtë të shon ashta po më glacit po më prishtin ka plot ka të silësh dhe me koshfate një që e ledzova për mbeturina dhe me kënësi hedh mbeturinat natën e humë bereqetin e shpis. Oh my god. Tani i arsyetova pse kojshit e mi e gjujnë ditën kesën e përlokut për katit 7. Dhe kështë qëto rampelena. Që mos mi u bereqeti natën e gjujnë ditën. Pik katit 7. Dhe me thonë, hej zot, apo nashe, pik ditës jenë ato e gjujnë. Edhe ato ju në kontë. Edhe krejt po nashojen. Po para banesës. Katastrofë. Do me thonë, ata që me kuptu krejt, aden. Se mos pa hiri zotit se ka pa, e shojnë njerët i kalzojnë zotit. Me para lejmë reo. Diqysh, abedin, mos mi i kërqysh. Qa ka tjetër pi bestytnive? Maca, thonjt, edhe dishka mës me kep. Mës me kep kër e kitë veshon. Dishka kër e kitë veshon. Qëta se kom ditë kur pse? Unë e menoj që arsyja është se kure këtë veshur mund është mu shpërthy. Amden, që kjo logika. Po nështë ta kur s'mund është me bin tjetërin se thot ai tipi thot jo bese unë jam i fort, abden kep ma që shtu, abden kep ma. E, kanë thonë, që shme bin këtë debel nuk është mirë se tojnë është fati keq. Aden, edhe, a po a, fati keq, a e, për fati keq se unë e kështu nuk tutna, abden jam tep që s'tutna, therëm. E puna e pasqyres. A, pasqyrës nuk pedi. A, po! Që në qofë se zbon me u këqyrë natën, pasqyre? Dhe tranosh. Qëta se këmë kuptu kur pëse? Tranosh. Bre, i kom të dyshime për vetën. Tani më ranë men që ko gjaj kom nejtë para pasqyrës. Edhe tjetra që më duk interesant, dhe me 7 vjetë nuk i fatë, nëse thejet pasqyrja. A du ka thuj në erë pasqyrja? Më ka thuj telefoni, li më pasqyrja. Telefoni i rizo e komple, Shengi. Pasqyre e kësi sane konstant. Une thej sane, jo kështu të bi nervozës, nuk i thej sane të kur, se e di që kur të më kalon nervoza nuk kom pomi. Ti dush mi fshi? Qa të jo probleme. Se jo që si kisha ty, po, së di, po në përgjithsi edhe une prap po këthena. Kom besu halo shumë sene se ti konstant i kini gjyshe, ti kini këtë rethin, more në cilin një rrit, ofden patkojnë me njitë në derë. Oshtë fatë, kështot pi mrapsht të mdukët. Oshtë fatë. Dhe nuk se veja bojnë që ashtu pëndyshe. Mzi që a bojnë tishka një farë patkojnë kështu, do mjallët, një farë kurani, këtu ja pështetim për njërësiet la. Fata e shkon datë mas 2 vjetëve. Dhe që aty e kupton që... Bestytni është adhe në patkoj së kur gjo. Të në atë mjallë, të atë shëqere, të në këto... Abden, s'ka funksionu. S'ka funksionu, s'funksionan, ba devave e ki. Po së di. Qa ka tjetër? Hurma në kulet. Hurma në kulet? Me të përly. Bo një ulen të? Jo, hurmën si hurmë. Fara hurmës. A fara hurmës. Dhe me këmë nëse e lem, farën e hurmës në kulet. E kitë garantu me gjek. që në kurp kuletën pa pare, unë i kile majnë qante, unë të garantoj që sështë të vërtet. Ndash hurma kështu, ndash farat. Po si dihet, Po dhe, ama ke njeri që shja bën vetës është, aden. Në qka ti dënë me besu? A unë mënoj që tepër është e thjeshtë që kjo puna më denë. Në qka po dënë ti me besu? E njerëzit me kohë tash ton këto vjet njerëzimi që eksiston, vazhdimisht dikush ka shpik diçka çush i ka konvenu. Yes. I ka konvenu ati tipit atje me thonë që për shembull të marteve mulja natën ose mi prith thojt është fati keq, pse ku me ditë martën ai ka pas shef nështë ta për veti. Po jo pse po lirën e lëshojnë veç dillëve tani e kam bo këto fore dhe me kësbon të martën anë natën. Se në shqiptar u ditë dillën. Veç dillën jon la. Po mos më harxhuin. Ani, çyre kjo është e mirë në fakt, por mos më harxhuin. Apshe, ekonomik. Ekonomik. Se e kuptova një ma që tash unë të emisioni që po e kam emisionin veç kesh, e po ata Musafir Vesa Smolidzën e ajo Gjakovare, plus Lena Grezi, unë një kosë është i po ata të dyjat, para pak javëve, edhe ke puna e kopracistën, edhe mandi ajo Vesa e tregoj një fore që ndër të tjera nënkuptoj që ata janë ekonomista. Jo, na veç jemi tha ekonomist, e thashe pas ka ndru termin bro me kopracë dhe ekonomist. Pa çfarë ekonomisti? Shkon Gjakovari me hek dhomin të mjeku, thot sa është me hek dhomin? Thot 20 euro. E veç me ma livrit e hek i vet? 10. Që sa janë ekonomist. Edhe? Edhe për çdo po thama, dhe njerëzit varësisht prej çysh ju ka konvenu diçka, i kanë bo edhe këto besimet edhe bestytnit. Unë për shkak për vete më shumë, po pse që lidhet me çat tem. Po të mos mu lidh punë madhe apo na. Jo, s'ka datë po muhabet. Jo, unë më shumë besoj në univers, besoj që diçka ti mundesh me ia thirr vetes, një të mirë e një të keqe. Mundesh me ia drejtu vetit fatin pak a shumë, sesa që besojnë që to bestytnit. Se mu më duke që këtu dyja e ka një farë lidhë shumë e rije. Absolutisht, edhe unë besoj të energjia universit. Po. Kështu që po, që shtja ndreqsh vetës, adhen. Nëse ti puna edhe ati ndush me vepru, se zbohen sana tu lut ose tu besun diçka. Na e kemi një sen të keqë që mendojmë që nëse i lutem i Zotit për diçka, abden, o Zot, abden, falem për diçka ose të lut na qomi do para në sen. Ai nuk ka me t'i qut, dush mu qumi gra për me mri diçka. Kështu që nisoj edhe kjo. Po e zo, nëse ti do mi thonë vetës që pun t'jo në mirë, ti thuj vetës që pun t'jo në mirë, po ti dush edhe me punu nga drejt e ma, veden, mi ndreq pak sanat. I ndreq. Se s'vjen roga me t'kërsit e dera. Absolutisht. Ose po do në me u dopsu, thu, o zot lut na, veden, i shara dopsona. Po dush më që me hece, me ngajte me lëviz. Me nalgu, jene, e tjerë. Edhe kështot me i fol vetës, ose njerëzit që binë në depresion, të menu të hi felit. Edhe unë i hi felit, edhe shumë mirë që dim mi hi felit, se njerë jo mirë me ditë me u pyte, mi abo do pytje vetës e sane. Po me gjitha to, s'ki nevoj me që vetën atje në depresion, abden, ja kujton vetës edhe sanet e mira. Edhe, ma ndje e bo një farë balancë njëri, edhe nuk i nevoj me besu në gjithë shka palidhe. Unë e përshamu si këshyri lojmet. Adin që shumë një këshyri lojmet. Nëse më intereson mu diçka specifikisht, unë e pës. Ama mu që me dalë para televizorit, tanë ditën e lume, edhe me ngu lojme. Lojmet më përgjithsi janë jo të mira. Se dramat dhezin kërësisht. Abden, so ama dram. Jemi popull dramatik. So ama dram, ashma dhezja. Jemi në farë drama kuini, në vete. Kështu që, kur i këshu lojmet 24 orë, ti sigur të kimu bukesh. Mandej as doktori, as zoti, as universi, as kërkush s'ka që me të bo. Po që të mund thot që njeriu për vetën e vetë është psikologu maj mirë. Po, bra. Kështu që, i thuat tipet, dash me besu që ki mu bo mirë, duesh migra. Mos i këshu lojmet aty, mos u merë me sene palidhe, meru me vetë të bane. Kalon maca e zeshtive që vazhdo në i thu macës, Jo more, i thu, o loq, e përkdhel more macën se da jo në qenje njësoj si ti. Edhe veç e shoh që ku që zbohet. Ajo është bile, ajo është në rrugën e vet, është në vendin e vet, planeti i saj është. Shkret ato thonë, çka kanë me mua, çka ju bën. Çaj bën, more. Se jo më në fat i keq për ti kanë. Ajo tu galu rrugës ti tu ngajt mrapa, ajo thotë çapatë, më rëgjitimi tu pshtyje, po. Amden. Kështu që ta sesane me gur. Po, definitivisht kjo është për një me rezultati i mos arsimimit mjaftushëm që kanë met fjalët e këtyne heshit se zbon kështu me bo se të ndodh kjo, se zbon nusën me marrë këtë kohë se ndodh kjo, se zbon këta me bo, se zbon këtë kohë me angër, se zbon këtë kohë me qelë dritarën, zbon me fishklu. Qëta kurse këmë këtu zbon me fishklu se i pengon dikujt. Po de? Mund është me shqetsu diken, po jo zbon me fishklu se të ndodhë diçka e keqe. Po, une vish kom qef, adin, gjithmon më falin se... Po përre dhe mu po më dalin do plusa prej birës. Jo, po, fyti po më ase. Kom qef që njerëzit të cilët besojnë në bestytni. Me pas një arsye pse ai beson në ato, edhe me e tregu. Se në fakt shkenca ndryshe e thot, jo ndo probleme tjera, OCD-a, DDC-a, ADD-a, do që zep, dhe në që i spjegojnë qa është kjo puna, kur mos e vesh, nëse ke vesh më rapsht të bluzën, ki mu gzu, ose nëse te ke vesh një bluzë të njejt, për dy herë dhe të ka ndodhë diçka e keqe, ti monu ke vesh atë bluzë, se mendon që qa ajo bluzë po cilë fatë të keqe. Kjo është një tjetër problem që e spjegon mjekësia, që në popull quhet bestytni. Po me gjitha to, gabim, kado që ta selsh, është gabim. E është mirë mja o spjegu kretën e njerëzve që thjesht është çështje e mënyrës së të mendumunit, abden. Do më të në ti e të mendu gabim. Kur gjën, në këtë botë nuk është e bome që me cilë ty fat të kesh apo të mirë, abden. Te vesh ki me jetu në këtë botë, kjo ardhë me jetu edhe me shiju, muno me jetu mas mire që është dente, edhe, unë e kom qef fort, mi u tho njerëzve, aman, nëse s'mun është me bo mirë, bile, kesh mos bon, edhe, shumë e miratova botë, qëtu kalëzoj, sa dëshpërimet, kështu që, është mirë me ja kujtu që, bestytnit nuk ekzistojnë, do me thonë, thjesht i kemi kriju na vetë, edhe kryojmë vazhdimisht, pa lidhje, pa nevoj. Pa jo ka të bëjë edhe me psikikën e njeriut, më varët çfarë situate gjindet, edhe në qësë është, e ki pa që thonë njerëzit kur janë halë shumë të madhë shkojnë edhe deri te hoqës, do me thonë dush me qeni impështeton për muri, për mendimin tem, për mu unis me shkrujt hajmalje dhe hajmalje, është një farloj bestytnie. Po pra. Po kuptan, se shkon me bo hajmali, se ti kim edhe thot po, ja kom njës shumë a mirë më një, në fakt të shkret psiqika, se psiqika jo te u shliru. Te po besan që kim mu bo mirë, ose tjetu bo mirë. Që kjo është tani që ajo universi, energjia, që na e folem që i tërhjek sanet e mira, ose sanet e këshia i tërhjek të vetë. Nësë është që e psiqika jo te që shliruot. Apëtin kështu, Po, njëri është i prirun me besun diçka, ka qef me unë gjitë për diçka, me besun diçka. Une e kom shkryt një poezi që në një prej reshtave thëmë që e kom kuptu që njëri është qenje e friksume në palcë. Edhe pikrisht për gjithë arsye e kom thonë që prej gjithë qka është tutët, ti nuk ki nevoj me u tutë. Adin, ti ki ardhë këtu, a pa hiri, a me hir, me një mision, je këto, ma je ta kënaqur, abden, kreso sana që ndodhen, po tash nuk është që po të ndodhen veç ty, adin krejt njerëzve ju ndodh diçka, edhe ty të ndodh diçka ndryshe për meje, kjo nuk të bën ty ma të privilegjum, ose ma pak të privilegjum, abden? Thjesht është mirë njeri me ditë me përqafu jetën. Unë po thëmë, ma herët unë s'kësha ditë me e thonë këtë sanë ose s'kom ditë, sepse mos të më kishë ndodhë mu diçka edhe mos të kisha përjetu unë disa sanë. Nuk është që edhe unë nëjherë nuk bi në atë nivelin kur jo me dërshprume edhe adhen... Po naturisht se njeri përmban shumë emocione mrena vetës. Naturisht nëherë je shumë a down, nëherë je shumë a emocione. Njeri që s'ka emocione s'di qysh ndryshe. Po pra, ama nuk reshti të ja kujtu vetës që unë jam një njeri prej mishit e gjakut, apo din, edhe që normale është çkado që të më ndodh, edhe duhet me përqafu, krejt emocionet, krejt ndodhit që vin, ti kime jetu sa kime jetu, mandej kime shku prej kësaj bote, kurdo që e kryn misionin tën, po këna që qatë sa je, adin, shio krejt çka ki, krejt çka ki për rreth. E mos e mos e mundo vetën të besu në sanet të cilat të ngarkojnë, për shambull. S'po dal, s'po ullë në ofër dritarës se, qa vëdi, ko e dione, mja fut këtë tash diqka, se s'moj me hongër pasul, anë e sanë. Shpa kujtove që ko këna undë, jam undë. Edhe, adin, që to ngarkesa të panevojshme, njerë dja vështirsojnë shumë jetën. Adin mi hek qëtu, heke, mës me ndodhë kur gjë që ka me të ndodhë, avden. Nëse të ndodhë, ndodhë. Duna me të deprese tani po harroj që sa po du me thonë shumë bukurish minku. Seriosisht. Po një me po. E divë se po më thu. Ama po një me po. Krejt ju që po e këshirin podcastin tash. Kur unë erda, se unë i du shumë ngjyrat, edhe njerëzit që më njohin e din që unë i du ngjyrat. Edhe kur erda, thash unë i kombo syt me ngjyrë të kaltër, edhe i kombo buzë të kuqe. Dhe po duker si shetjer. Bonbon. Thash e jom lysot, sigur disa nuse para luftës që u bëshin me ranë, kështu, edhe që unë gjyroshin te për shumë, edhe që qëtëshin ato lullet për mi kry, kështu shumë gjata. Ku, për në me qëfar. Adin ato të marume, jonë konë kështu si kuror, kosh. Si kuror, kështot. Edhe Ramadam 20 metra dimija. Po. Që te i ka hek, uftof puna krejt. Ta do leze belojmë. Ama ti si posi që ato nuset, jo. Po të rinë shumë bukur. Po të rinë ashtu, moje bukura, more. Faleminderit, Shengi. Sa shtu po duket. Faleminderit. Po mu më pëlqen gjyrat. Do më thonë edhe për kundër. Ska gjysh që s'qes këto. Po, kom qef me qitën gjyra, po sështë që më përshtuat shumë. Sepse jeta është shumë gjysh. Një jetë që është veç barë dhe zi nuk është interesantë. Pa pas në gjyra më rënda. Në herë është në gjyrhini, po në herë është edhe pink, edhe kuqe. Në herë është edhe pangjyra. Në herë është po këtë bardhë, ka njerë ku qona më në gjasë veç bardhë. Në herë është dhe Prishtina ndimër. Po, loq? E hint? Hint për të kaft. Po. Po s'ka lidhje pa pas batica dhe zbatica dhe ngjyrat hinit e ngjyrë kafe, nuk kish me qenë jeta interesant veç me ngjyrat. Bestat bukra. Po pra. Këto ngjyrat e mbyllta e tregojnë se sa të bukra janë këto ngjyra tjera kur i ki afër. Dhe të qërdush me i përcefu. A thash në këse? Bolë mirë, thash e ngeqë, thash përshkuj një poezi. Hajde? Po? Për ndyrë që shumë kësha pas qefti me ledzuqat poezin për cilën folje që thash. Po thua? Po nëse e ki këto. A, kom kuptu. Kom thonë që kom kuptu shumë sane, kështot, ndër të tjera. Qaja poezi është kom kuptu këto, kom kuptu ato, kom kuptu. Po mëre, në ndërko dhe rëso a gjej mund është me... Po më pëlqen që pëdalim prej skenarit e që jemi... Për ndryshën jemi shumë spontane edhe kena vendosë që me qenë që ashtu. E kemi një temë për cilë ndojmë me folë, po me gjitha të na mundime me lëviz. Sepse, kë podcast është pa cenzur. Se redrumi... ka vendos me bo këtë mënyrë që njerëzit me uni të lirë edhe me ardhë këtu me folë mësafirë që keme me i thirë e mësafirët mundën me qenë kush do që ka nevoj me u shprej lirë shumë për tema të ndryshme, për tema tabu të që fardoshme. Do me thonë, Shengi edhe unë jemi shumë të lumë të na që po mundemi me zhvillu bised ka që të lirë edhe në mënyrë shumë të thjeshtë në fakt. Ta librat filozofik i ki milion të shpijë. Në ndërko, Shengi, ti mund është mi u dhuna e sa ndërëzone, gjej poezinë së spediko e ko. A i ki pa kur tonë, hajtë folë, hajtë folë, hajtë folë, edhe su më folë. Për të më kujtojtë, në hajtë. E për punën e ndodhive, më kujtu që... Qysh është? Nëjse, e gjeta poezinë, tash, s'po mbjen mana jo. Hajtë lutëm. Oke, po ledzoj një poezi që... S'pa ka marrë mendja që kom e ledzu poezive që. Qëtës e kom qitë prej mendjes. Kom kuptu që në verë djelit ja du veç lindjet edhe përëndimet. Se shumë zetë. Kom kuptu që njerëzit bajnë dashni edhe pa qenë të dashunum. Kom kuptu që njeri ju është kryesa ma mizore dhe ma but në tokë. Kam kuptu që kur vdes dikush, nuk shajmë për te, po për mungesën e tyne në jetën tonë. Kam kuptu që as një dhimbje nuk zgjat për gjithmonë, ashtu sikur nuk zgjat as lumtunia. Kam kuptu që nuk mune me e lëndu njeriun, kam kuptu që nuk mune me e lëndu njeriun me vetdije, po me vetdije mune copash njeriun gjithashtu me e ba. Kam kuptu që lamtumirat ndonjëherë nuk kanë fjalë, veç për qafime. Kam kuptu që njeriu e lumtunon lumtunia tjetrit. Kam kuptu që njeriu është një qenie e friksume në palc. Kam kuptu që asnjë histori dashnie nuk nis e as nuk përfundon një lloj. Kam kuptu që me urrit dhëmb. Kam kuptu që çdo ditë mund të kuptojmë diçka të re. Kam kuptu që nuk mund të kuptoj çdo gjë. Kam kuptu që dëshira me jetu është më e madhe se vet universi. Kam kuptu që dashnia ban me humb veten. Kam kuptu që dashnia ban me gjet veten. Kam kuptu që dashnia është përgjigja për çdo gjë. Ju faleminderit. Bravo. Shumë zana gom kuptu. Unë posa kuptova që po më vjen me kajt. A po? Po. Më fal Shengi, po. U mundova me lexu shumë kështu thjesht pa i dhënë. Se pëlqej poezitë tua. Faleminderit. Ose gjithçka bazohet rreth çasoj çka ti ke përjetuar, jo me bindun çështë kështu. Që gjithçka fillon prej teje. Aha, e vërtet. Çka është e bukur e poezive tua, pse ato janë çështë për tokë dhe janë shumë të kapshme dhe shumë të kuptueshme dhe unë besoj që se cili prej nesh pa përjashtim në një resht ose një tjetër e gjem vetën. Po besoj që po se unë gjithmonë e thamë që na jemi njerëz krejt, sa do që mundohemi me usil në mënyrat të ndryshme ose me u gjenë në situata, që do qofshin, që do kudo që jemi. Na mrena, thellë, këtë jemi njësoj. Për që to e pata shkrytat poezin tjetër që folë pikrisht për që to. Ka të dush sile mrana, na jemi njësoj krejt. Cilën pjesë tonë të më podër me qitë jashtë. Po pra, po pra. Se cili për neshe ka të mirën, anën e mirë dhe anën e të keqe. Vesh mbarët cilën po e përdor ti, cilën ke qef me shfaq. E unë gjithmonë jam për ata që pse me qeni keqë kër mund është me qenë shumë i mirë. E po podër, është shumë e thjesht kjo punë, kështu që po këthejme prapë të besë dy dnitë. Unë besoj. Unë besoj që njeriu nuk ka nevoj me ngarku vetën edhe me besu në gjana të kota. Me besu në vetën, o shumë mirë, po jo në besyt njëmë. Me besu që ti mund është me qenë dikush që ofro një knacin, një lumëturi, sa do pak me një fjallë të mirë dikujt. Me besu që ti ajo që me shpërnda, mundesh me shpërnda pozitivitetin të ndërët tje. Mos me undiku prej tjerëve, se zakonisht adin njerëzit, kur nuk mundet me mëri me bo diçka vetë, janë të prirun me të demotivu ty, ose adin këta njerëzit, kur flasim na për ata njerëzit të cilët janë të paknaqur, se janë disa njerëz gjithmonë, që janë të pandreqë shumë fakt, se dhe ata mundun me undreqë, adin? Po disa janë të pandreqshëm. Janë pandreqshëm sepse një janë rahat në lekorën e tyre qështu që kanë. Pse një zotë e dinë. E disa për këtu në njerëzve, që të thojnë ti, jo, s'ma mërmendja që mund është me bo këtë sanë, ose s'din, jo bre po ti nuk din, se ti nuk e ki natyrën e tilë, ose nuk e din, edhe ti s'ki nevoj me besu ati. Absolutisht. Mu për kontra zi fjalla ti s'din, nuk e ki idin, sa motivon mu. Të përsarë që më thot dikush se ti s'dia munësh, unë e dy fishin e qasaje, po i. Po, pra. Jo me jatë dëshmu personit që a mu jasë me jatë dëshmoj vetës. Jo, vetës anë, absolutisht. Okej, na po më duke që jena dikon si ka fundi, si ka mesi, si ka zdiqka, veç unë kësha me thonë që mos harroni me bo subscribe në YouTube të Ceredron Podcast. Me në pështet mu edhe Gjekin, Besin edhe Dugin. Edhe gjithmonë me pas parasysh që që qika që tu për balë, e ka një emision veç kesh e ja tash kena nevoj me kesh ja zdi kur jepi informatet e tua për ma shumë për emisionin ton cilën dit, qka qyshtek po emisioni jam është që do të shtun ka qenë prej orës 21 e tash është prej orës 20, kjo është një informat më rëndësi që mundën me kuptu, edhe shfaqet në ATV. Do të thonë, çdo të shtun në orën 20 në ATV, edhe qëllimi i emisionit është veç me i bu me kesh, edhe mysafir që vinë, edhe ata që e shohin emisionin. Edhe unë e kom thonë, jo pse na nuk kena nevoj me qenë serioz, ose... Po thjesht jeta mjaftueshëm është serioze, kështu të. Shaj ta bëjmë jetën pak më funny. Ta bëjmë pak më. Zhonglojmë me jetën. Edhe pse jo. Okej. Prej neve që kaq sot, po kuku nuk e dini çka rre. Kuku mu lidh ku. Ma me mimo. Çe gjysbire. Çore. Po me pikrejt? Çede? Për çato. Veç janë nisë një krak, kështu. Vete kina na shqiptarë, do në vesh pak me një dikon ragadang, ragadang. Jo. Mener dhiz. Natën e mirë, atë ditën e mirë, atë qysh do ne, shijemi herën e radhës. Po që, shijemi, jo bestytni, nga rkesa të panevojshme. Besonim vetën, jon maca në sene. Knaqën i be, veç knaqo. Që të ndodhë, adin se ligji i Murphyt është një ligjë shumë i rëndësishëm. Se po këthejemi prapë. Këthejemi sërish, me mua, Shengi dhe Gjekin. Ajo, na edhe në mirë. Jo, po du me një, please, please. Po du me një. Se ajo, me të me ka adin që nëse të ndodhë diçka e keqe bla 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 kjo. A i thot që do që të ndodhë ka me ndodhë, apëdi nuk ka të bëj kjo me e keqe me e mirë, apëdi nëse ka me ndodhë diçka, ndodhë. Thjesht ndodhë, jo pëse është e shkru me e kësisane. Jo, ndodhë. Kru që, mësë të të ne. Kru që ndodhë që edhe jo mas një ave në shini prapë.